Për herë të parë në 7 javë, sipas OBSH-s, numri të infektuarve me COVID-19 ka arritur në nivelet më të larta. Drejtori i emergjencave shprehet se është rastësisht jo reale të mendosh se bota do të ketë shpëtuar nga COVID-19 në fund të vitit. Ka patur ditë të mira në 6 javët e fundit, po ashtu lajme të mira kanë ardhur për procesin e vaksinimit, por në të njëjtën kohë gjatë kësaj jave kemi parë një nivel më të ulët të progresit dhe rritje të infektuarve në disa shtete. Pavarësisht shqetësimeve nga variantet e reja të virusit, në Britani të Madhe ka optimizëm, që nga muajt e tonë në vend është raportuar për nivele më të ulta të infektuarve dhe viktimave nga virusi. Ndjenjat pozitive janë shtuar dhe nga të dhënat se vaksinat janë duke funksionuar. Një dozë vetme e vaksinës së AstraZeneca apo e Pfizer ka patur rezultate në rastet e rënda të infektuarve, kryesisht te grupi mosha 70 vjeç. Është reduktuar me 80% hospitalizimi i tyre. Ky është një lajm i mirë për vaksinën e AstraZeneca, ndaj së cilës ka patur shumë skepticizëm. Kur ajo u aprovua nga Agjencia Evropiane e Banave, Franca urdhëroi që ajo të përdorej vetëm tek personat nën 65 vjeç, sepse të dhënat për më të moshuarit ishin të kufizuara. Tani më, Franca ndryshon qëndrim. Të gjithë personat që janë 50 vjeç e sipër, të cilët vuajn nga sëmundje të tilla si diabeti, presioni i lartë i gjakut ose kanceri, mund të vaksinohen me AstraZeneca pas një kufizim moshe. Kështu që njerëzit mbi 50 vjeç mund të injektohen te mjeku që i ndjek apo në spital nëse kanë sëmundje kronike dhe shumë shpejt mund të marrin vaksinën edhe në farmaci. Vaksina Johnson & Johnson, e cila jepet vetëm me një dozë, pritet që gjatë këtij muaji të aprovohet edhe në Evropë, duke u bërë vaksina e katërt në përdorim në Bashkimin Evropian, pas AstraZeneca, Pfizer dhe Moderna.